Po bëhen 2 muaj që kurgjyqtarët sërb lanë detyrat në gjykatën themelore në Veri. Por këto dorëheqje ende nuk kanë marrë aprovimin e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Megjithatë, kreu i këtij këshilli, Albert Zogaj, po thotë se ato do të shqyrtohen së shpejti. Ne nuk mund të shpallim vendet lira për zaventësinë gjyqësore pa aprovuar drejtësinë e tyre. Pra do të kemi fillimisht procesin e dorëheqjes dhe pastaj zaventësinë e tyre. Pra shtimi i kapacitetit nuk nënkupton që janë zaventuar gjyqtarët. Jo, thjesht, do të kemi shtu kapacitetet për përballu punën dhe shërbimet në këtë periudhë. Po, besoj se do të trajtohen gjatë muajit shkurt, sepse janori është muaj intervistave për gjyqtarët e rinj në këtë gjë. Por Zogaj nuk e ka hallin e pagave të atyre që spunuan, por të pjesës tjetër. Në rast se me ligjin për paga që tashmë është miratuar në kuvendin e Kosovës, parashihet ulja e pagave për gjyqtarët, KGK nuk përjashton mundësinë që t'i drejtohen kushtetueses. Për fat keq, po them, deri tani nuk kemi në refleksion të avokatit të popullit, as në raport me vendimin e pashëm, dhe as të paktën deri tani të deklaruar për ligjin e pagave. Megjithatë, pavarësisht saj, gjyqësori do të shikojë krejt mundësitë kushtetuese për me ndjekë çështën deri në gjykatë kushtetuese. Në Këshillin Gjyqësor po i shohin si ndërhyrje kur kryeministri e ministri e drejtësisë reagojnë karshi vendimeve të gjyqtarëve. I fundit ishte rasti i ndryshimit të masës ndaj shpolicit sërb Dejan Pantiç. Ndërhyrjet e qeverisë përmes interpretimit të vendimeve të gjyqësorit tash nuk janë të pazakonta, pra kemi si thon në mënyrë të përsëritur nuk kemi sjelljet e tilla të qeverisë në raport me punën e gjyqësorit, por që realisht kjo është një situatë krejtësisht e papranueshme. E skeptik janë edhe për vettingun. Ne po e shohim, domethënë, si humbje kohë e reformës në sistemin gjyqësor. Sido që të jetë, duke folur për punët që bën si Këshill Gjyqësor, Zogaj vitin 2022 e konsideron më të suksesshëm ndër vite. Sipas tij, veprimet e ndërmarra në vitin e kaluar do të shkurtojnë kohëzgjatjen e qëndrimit të lëndëve nëpër gjykata. Zogaj thotë se kanë shtuar kapacitetet, sidomos në gjykatën e apelit, ku pritjet për verdikt në këtë gjykatë nga 5 vite do të bien në 6 muaj.